Është ndar nga jeta në moshën 70 vjeçare aktori mirënjohur Bujar Lako, një ndër aktorët më të dashur për publikun shqiptar, që ka lënë gjumë të thella në kinematografi me rolet e tij. Lako ndroi jetën mëngjesin e së hënës si pasojë një ataku kardiak. Bujar Lako gjatë jetës së tij artistike regjistroi 30 role në kinematografi dhe 70 në teatr, për të cilat është vlerësuar me disa çmime dhe tituj. I njohur nga çdo shqiptar për rolin e Halit Beratit në filmin General Gramafoni, me të cilin ishte vlerësuar edhe si aktori më i mirë i festivalit të filmit në vitin 1979. A, kështu jo, zot Ilia. Zot Elit? Më ka dërë njëri, deri më sot. A, kështu le t'i bjerë në për kafën e aji. A vazet tona janë të tjera. Lako ishte generali në filmin Kthimi i ushtrisë së vdekur, me të cilin po ashtu vlerësua. Mos janë zonjë, mjaft. Vllai juaj era në fushë të luftës. Atje ku e dërgoja dheu. Ai era si trim. Por Bujar Lako do të mbahet mend edhe për një numër të madh rolesh që lanë gjurmë në kinematografinë shqiptare, por edhe që u gdhendën në kujtesën e shqiptarëve, si në filmat Për Ballimi, Ball për Ball apo Udha e Shkronjave, Gabimi, Vrasi në Gjuetin, Fillim të Verës, Dora e Ngrot, Vendimi. Në vitin 2005, ai u vlerësua me Palmën e Artë si aktori më i mirë i festivalit në edicionin e 29, Cairo International Film Festival, me filmin Magic Eye të regjizorit Kutim Çashku, çmimi më i madh ky, i fituar nga një aktor shqiptar. Në teatr ka interpretuar rreth 70 role, midis të cilve Vizita e Inspektorit, Monserati, Dekja e Dantonit, Ditvere, Ariu nga Çehove e tjerë. Pre vitit 1985, Bujar Lako ishte artist i merituar dhe në vitin 2013 ju dha titullin Deri i Kombit nga Presidenti i Republikës.